problemi kryesor në Maqedoni nuk është kriza politike virtuale mes disa grupacioneve maqedonase, po kriza e vërtet politike dhe etnike që maqedonasit vazhdojnë me kokë fortësi, shpesh herë edhe me shumë hile, duke bindur segmentet caktuar me bashkinë ndërkombëtare, të shkelin drejtat e një populli i cili pretendon se është afërsisht 40% e qytetarëve të Maqedonisë.